Pes gabimet që duhet i shmangni një pa tjetur kur përdor një maskat. E kemi thonë edhe me herët që maskat tani janë bërë piesë e normalitetit. Njerëzit duket si kur po përshtaten me këtë fakt dhe gjodit e më shumë përdorimi tyre po zgjerohet. Gjithës duhet të kemi parasysh që vetëm duke vendosur një mask nuk e mbrojmë si që duhet vetën apo të tjerët. Për të ndimuar në parandalimin e përhapjes së Covid-19, ju duhet të avini maska në mënyrën e duhur dhe të shmang me pa gabimet që bëni më shpesh. Gabimi parë, maska ju mbulon vetëm gojën. Nëse keni vendosur kështu, gjatë gjithë kohës keni bërë gabim. Maska duhet të mbuloj edhe pjesën e hundës. Pasi në të kundërt, gjasat që të infektoheni nga vetë maska juaj për mes hundës janë të më dha. Gabimi 2 Maska juaj është në kontakt me pjesë të tjera të trupit apo gjërat tuaja personale. Maskaja duhet të jetë në kontakt me rrobat tuaja, pjesë të tjera të fytyrës apo të trupit dhe nëse veproni kështu, funksionimi i saj nuk po kryhet siç duhet. Një tjetër gabim i madh është vendosja rreth zonës së qafës kur nuk e keni në fytyrë. Gabimi 3. Maska nuk qëndron mirë në fytyrën tuaj. Ideja e maskës është të krijojë një barierrë që nuk lejon ajrin të futet brenda. Në të njëjtën kohë duhet të jetë rehatshme dhe të mos ju bezdis gjatë kohës që e keni vendosur. Nuk ka rëndësi nëse e blini apo e bëni vetë. Thjesht duhet të përputhet me fytyrën tuaj në mënyrë që të mos jetë më e madhe se ç'duhet. Gabimi 4. Maska mbulon vetëm makinën e hundës tuaj. Maskat duhet të përfundojnë në kurizën e hundës tuaj as në fund dhe as tek maja saj. Nëse mbuloni vetëm majën e hundës, po lejoni që ajri të futet në gojën tuaj. Gabimi 5. Nuk e lanisit që duhet pas e hishni. Nëse do të apërdorni disa herë, sigurohoni që të ajo të mos bëhet pjesë infektimi. Kur të hishni, lëreni të zjej 10 minuta për para se të apërdorni për herën tjetër. Në qohë se e keni prej bezeje. Nëse e shihni që maska është dëmtuar pas disa larjesh, është koha të zëvendësoni atë.